Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me mua në studio sot zoti Fatmir Mediu. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e lajmeve zoti Mediu. Mirë se u gjeta, faleminderit. Dje dëgjuam zhvillimet që i përkasin çështjes Gërdeci, ndër të tjera dëgjuam se ju keni kërkuar gjykim normal, jo gjykim të shkurtuar. Pse, zoti Mediu? Në thel po kërkojmë që të ketë një shqyrtim të plotë të gjitha fakteve dhe rrethanave të ngjarjes që kanë ndodhur. Ne kërkuam gjykimin e shkurtuar për faktin sepse procesi i nisur është një proces i nisur në mënyrë të paligjshme, çështja është parashkruar, parashkrimi është 10 vjeçar taksativ dhe gjitha interpretimet që bëhen janë interpretime që vinë kundërshtim me kodin penal. Për më tepër që ka një vendim gjykatës lartë në muajin tetor ose dhjetor, që thotë nuk ka pezullim parashkrimi siç ka interpretuar gjykata e apelit. Dhe përmend rastin e ekzekutimit të vendimeve, dhe ekzekutimi i një vendimi është do të thënë shumë herë më i rëndë se hetimi i një procesi, ose mund të jetë barazvlefshëm për analogji, duhet patjetër të konsiderohet edhe ky rast. Dhe në momentin kur ne e paraqitëm këtë për ta bërë gjykim themel, prokurori kërkoi që kjo të shqyrtohet në fund të shqyrtimit të procesit gjyqësor. Meqense prokurori ka kërkuar shqyrtim të procesit gjyqësor, atëherë ne këtë po bëjmë, po kërkojmë shqyrtim procesit gjyqësor. Dhe për më tepër, mendoj që se i dëgjoj edhe gjithë diskutimet dhe aludimet edhe të kësaj. Ka dy rrugë, ose kërkohet që të bëhet, do të thënë, politikë si në kone vjetër, do të thënë duke dënuar njeriu pa arritur ta dëgjosh, ta pyesësh për 15 vjet e tjera, ose duhet të analizosh gjitha provat dhe faktet për të parë ka apo s'ka fajsi. Dhe në bindjen time, veprimet e mia si ministri i mbrojtjes kanë qenë në përputhje me kërkesat e NATO-s, strategjinë ushtarake, me planet e mbrojtjes, me direktivat e ministrit të mbrojtjes, ligjet, vendimin e këshillit të ministrave e kështu me radhë. Nuk ka asnjë dokument lëshuar nga ministri i mbrojtjes që të ketë ignoruar një mendim të ekspertëve qoftë civil dhe qoftë ushtarak, apo një shqetësim që të ketë ardhur tek ai dhe të mos e ketë vlerësuar. Dhe unë nuk di se si mund veprojë ndryshe shteti, me aludime edhe me insinuata ne nuk mund të shkojmë në një proces penal. Pra gjithë ideja është që ne duam një analizë qartë të pyetjes dëshmitarëve, të provave, ngjarjes e kështu me radh, çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur dhe besoj ky është më tepër interes i shqiptarëve se çfarë është, do të thonë interesi njerëzve që duan të bëjnë gjyqi shtrikash. E kuptoj. Zoti Mediu, në fakt, qeveria e atërshme e zotit Berisha ngjarjen e Gërdecit e konsideroi aksident. Avokati juaj dje tha se nuk ishte aksident. Ka fakte të reja, keni fakte të reja, cilat do t'i depozitoni, do t'i merë në shqyrtim, do t'i bëni publike? Shko, unë mendoj që një nga problemet më dhajet asaj qeverie në atë kohë, por edhe të Ministrisë Mbrojtjes, është mungesa analizës për ngjarjen që ka ndodhur. Për faktin, sepse ka qenë e detyrueshme në bazë doktrinës NATO-s dhe të mbrojtjes lesson learned, pra mësimet nga problemet që ndodhin. Dhe duhet kishe një analist Ministrisë Mbrojtjes për atë qështje. Por ndoshta për shkak të procesit hetimor dhe konotacionit politik që mori, kjo nuk u bë. Pastaj ka pasur gjithkohës, do të thënë, diskutime nga më të ndryshme dhe unë i kam thënë, por shpesh kam akuzuar sikur po përpiqem devijoj. Po le të shkojmë të vërtetave deri në fund. Shqipëria po bëi vend antar i NATO-s. Dhe duke bërë vend antar i NATO-s, jo të gjitha vendet ishin dashamirë se kaq i Shqipërisë. Dhe po të marr rastet të ngjashme që kanë ndodhur siç është rasti Malit Zi, kur deshet vritej presidenti Malit Zi nga Rusia në bashkëpunim me Serbinë, rasti i Rumanisë apo edhe i Bullgarisë, ku kanë ndodhur shpërthime të fuqishme të iniciuara nga rusët, të cilët janë dëbuar me vendime të gjykatave të atyre vendeve dhe janë dënuar. Atëherë nuk mendoj që Shqipëria është një ishull i veçuar në këtë politikë rajonale, globale, të sigurisë e tjera dhe ka interesa të shprehura qartë të vendeve të cilat janë kundër NATO-s, të shprehur edhe në samitin, edhe në konferencën e sigurisë në Berlin. Don presidenti Putin atë kohë ka quajtur Ballkanin bekjardin e Rusisë. Por ti lëmë më njëan gjitha këto insinuata dhe shikojmë disa nga veprimet që janë kryer atë kohë. Ka një informacion i cili nuk është parë dhe analizuar, siç është prezenca e disa serve në fabrikën e demontimit të municionit. Pse kanë ardhur, kur kanë ardhur dhe kur kanë ikur, është një çështje që padyshim pyetje që kërkon përgjigje. Ka një biles tek televizioni juaj, ka qenë një intervistë në 7:30 të mëngjesit që nuk gjendet më kaseta ose se kemi marrë dot, ku njëri thotë që keni për ta parë NATO-n, do me atë që do të ndodhë sot. Ka po ashtu do disa kamera të cilat kanë filmuar në kohë reale ngjarjen e Gërdecit dhe në atë kohë nuk ka pasur celular dhe kamerat statike do të thonë kanë qenë të rralla në atë kohë e tjera. Ka një seri pra rrethanash të cilat ka nevojë për analizë. Të paktën nuk kanë qenë pjesë e dosjes Gërdecit deri tani. Nuk ka pasur interes. Nuk ka pas interes.
Don, një grup ekspertësh amerikan të FireEye. Nga kush nuk ka patur interes që të dinin. Po nga ata që kanë bërë hetimin. Sepse u mjaftuan një ekspertizë që bën disa ekspert amerikan, të cilat dan disa alternativa dhe një alternativë ishte zjarri vënë nga saldimi i karroce. Por vetë ata ekspertë thonë që mbas 2 minutash nuk ka më efekt që kjo karrocë të shkaktojë zjarrin në barut apo në lëndë të tjera që ishin aty rreth rrotull. Dhe do të thonë, po ta marrë si kohë dhe ato që kanë prur, pa dyshim të rgonë qartë që nuk mund ndodhte edhe për shkak kësaj, përveç se me sa di unë vetë pandërorit e Gërdecit gjatë proces gjyqësor, do të thonë, kanë tentuar që të bëjnë eksperimentin dhe i ka dalë që mbas një periudhe fare të shkurtër nuk mund të ketë më efekt tillë. Thënë gjitha këto, unë nuk po mohoj faktin se sa rregull, si është vendosur municioni, si është bërë procesi etj etj. Nuk po e vendosën në pikpyetje ato gjetje prokurorisë, por si ka ndodhur është detyrë e një procesi hetimor dhe gjyqësor që duhet ta vlerësojë si tillë. Dhe nëse kemi një hetim të mangët nga ana e prokurorisë, edhe për 2 vjet SPAK-u nuk bëri ndonjë hetim, biles prurit të njëjtën dosje të 2009-s, atëherë mendoj që hetimi gjyqësor duhet të jetë sa më i plot. Kjo dhe në interes të viktimave. Proces nuk ka patur ligjshmëri, le të themi. Atëre ka 2 procese që janë kryer, një proces që është kryer dhe kanë qenë 28 pandehur, një pjesë e tyre janë shpallur të pafajshëm, një pjesë janë shpallur do të thënë të fajshëm, dhe nuk është marrë në konsiderat në dosjen e re nga prokuroria pafajësia, vlerësimi gjyqësor i fakteve dhe rrethanave apo vendime gjyqësore. Unë sot jam për shembull i pandehur në bashkëpunim me njerëz që kanë dalë të pafajshëm. Apo për urdha të cilat do të thonë kanë dalë si pas vendimit gjykatës të vlefshëm juridikisht e tjera. A kishte nevojë për një reflektim tjela, apo duhej marrë dosja nga 2009, duhej prurë kështu si që është. Pra edhe në atë kohë ka pasur përveç hetimi prokurorisë një hetim bëjësor që ka marrë një vendim në fund fare. Dhe mendoj edhe ky hetim bëjësor duhet jeti tjela, i plot dhe i vlefshëm. Është i mundësi për të pyetur gjithë ata që kanë bashkëpunuar me Ministrinë e Mbrojtjes, edhe në aspekt politikave dhe në aspekt të demontimit, apo edhe të vendimarrjes, do në të gjithë hierarkinë e shtetit, meqense do të thonë kjo është bërë një çështje diskutimi. Ka pas në një influencë të ministrit për atë çështje, ka pas në një këmbgulje, ka pas në një shtytje tek në një, ka pas në një marrëdhënie të ministrit, unë e kam deklaruar në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, nëse do më gjeni një kontakt me ata që bënin demontimin Gërdec, mua, familjes time, apo edhe bashkëpunëtorëve të mi, do të thonë Ministrinë e Mbrojtjes civil, atëherë unë marr përsipër gjitha përgjegjësitë që ishte një deklaratë pak emocionale në atë kohë, por është provuar.